Mirë, ju përshëndes dhe njëherë tjetër, do të flasim sot, pra në hapësirën e sotme, për transformimin që kanë pësuar qytetet në Shqipëri në pothuajse këto 3 dekada. Ajo që mund të themi është që lëvizjet migratore dhe jo vetëm kanë ndryshuar në një farë mënyrë strukturën e qyteteve dhe Tirana është ajo që mbetet në kryet listës. Edhe për këtë mjafton edhe të cilim në vëmendje së paku dy fotografi të Tiranës post-komunizëm dhe ta krahasojmë me Tiranën e sotme që dallimi duket qartazi, që ka ndryshuar në mënyrë rrënjësore. Për këtë do të flasim në këtë pjesë të parë, kam kënaqësinë që të kem në studio zonjën Doriana Musaj, pedagoge urbaniste. Përshëndetje dhe kënaqësi që jemi. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Është bashkuar me ne në studio po ashtu zonja Kilda Marke, arkitekte. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Unë e përmenda pak se sa kanë ndryshuar qytetet në Shqipëri pas viteve 90 për të kuptuar që ishin përveç lëvizjeve demografike, ishin edhe faktorë të tjerë të cilët diktuan në një farë mënyrë këtë ndryshim, po edhe le të themi nevoja për më shumë strehim që solli kjo, por në këtë të mbetemi pak se si e keni parë ju këtë proces transformimi, le të themi që ka shoqëruar këto 30 vjeçar, pra 30 vjeçar nga 90-ta deri më tani. Ka qenë një transformim që ka cënuar, le të themi, dhe sa janë ruajtur elementët identitar, qoftë në aspektin urbanistik, qoftë në aspektin arkitekturor. Po, lëvizjet politike, ndryshimet, jo, mund ta përmbledhim, edhe pse është një histori shumë e gjatë që është shkruar fatmirësisht. Ndryshimet politike që ndodhen më njëherë pas rënies murit Berlinit, që me qëra fjala është dhe dita sot, më sa po lexoja pohën e titrat tuaja, psoi dhe Shqipëria përpasoi dhe këtë ndryshimin e madh politik nga një blok lindor me një filozofi dhe ideologji të përcaktuar të stilit jetesës dhe stilit dhe mënyrës se si formatoheshe shoqëria për të shkuar deri te modeli i qyteteve, për të shkuar drejt një modeli tashmë më liberal, më demokratik, ku njerëzit mund të zgjidhin vetë ku të jetonin, jo ku të caktonte qeverisja apo vendimarrësit. Kjo u shoqërua me lëvizjet sociale, kryesisht sigurisht për arsye të mungesës së shërbimeve, më njëherë pas rënies së shtetit, zonat periferike të vendit u përballën me mungesë shërbimeve parësore, si shkollat apo shërbimet shëndetësore apo vendet e punës. Dhe normalisht priteshe që ky fluks të shkonte drejt qendrave të mëdha, që ishin kryesisht rajoni i Tiranë, Durrës, Fier, Elbasan, ato të cilët siguronin deri diku edhe një hapësirë më të madhe ku mund të zhvilloheshe disi edhe ekonomia dhe shërbimet ishin më rentabël. Dhe kjo bëri që të kemi këto zona të cilat rreth përqara këtyre qyteteve ne i njohim më pas si postime dhe zona informale që shformuan ato format e ngurta të qyteteve brenda strukturave urbane të projektuara më parë nga qendra. Kjo psoi me kalimin e viteve dhe sigurisht çdo zgjidhje zhvillon një konflikt të ri, u gjeneruar një konflikt që ishte konflikti me pronën. Me pronën, po. Një konflikt i cili kishte filluar që më herët me sekuestrimin e pronës private, i cili kjo solli një lloj konflikti të ri, sepse këto familje gjendeshin në kushtet që do duheshin të formalizoheshin, le të themi, për sipërfaqen apo mbi truallin në cilën kishin ndërtuar. Do duhet të gjeneroj një problematik të re sa i takon çështjeve të pronësisë. Po, do duhet nga ana e shtetit duhet të siguruar strehimi si një detyrim kushtetues, por njëkohësisht shteti do duhet të merresh njëkohësisht edhe me aspektin formalizimit pasurisë, pra legalizimin që e njohim si proces, por nga ana tjetër do duhet të trajtonte dhe pronën, pra pronarin i cili më ka pasur këto territore, po, pronarin e shpronësuar gjatë diktaturës. I cili vazhdon ende sot, është ende i pasgjidhur, ka pasur disa tentativa, janë bërë ligjet posaçme, kemi ndryshime të ligjit legalizimeve në këto, po bëhen. Jo vetëm, por edhe ligjit për kompensimin e pronave dhe sërish është pothuajse në stagnacion sa i takon ecurisë kompensimit. Ndërkohë pothuajse 50% është arritur të përmbyllet procesi i formalizimit të ndërtimeve pa leje. Por këto bloqe informale në një farë mënyre, janë në aspektin urbanistik të paktën, do duhet që të dyja këto procese edhe legalizimi, sepse në pjesën ndërmuese, procesi legalizimit, me qënë se unë dalëm këtu, duhet të ishte shoqëruar edhe si pas eksperteve me urbanizim. Por, kam mbaruar ndërkohë, sepse në blogjet informale,
pjesa më e madhe e legalizimeve janë përmbyllur, duke qenë se vendimarrja ka qenë në blok dhe nuk ka pasur specifika. Ndryshe mund thuhet për zonat apo qendrat e qyteteve ku specifikat janë të ndryshme dhe kërkojnë një trajtes, le të themi, ras pas rasti individuale, por në këto zona informale procesi legalizimi thuajse është përmbyllur. Do duhet të ishte shoqëruar paralelisht pra në të njëjtën kohë dhe me urbanizim, sepse mund kemi zona të legalizuara, Batoria, Paskuqani, si ndërmend pra kurorën e kryeqytetit, po ndërkohë nuk kemi urbanizim. Pra përballen qoftë me mungesë rrugësh, me shërbime utilitare që janë të nevojshme për një komunitet. Unë do kthehem te debati 2004 deri në 2006, që ishte dy, ose do bësh urbanizimi i pari, po, dhe më pas legalizimi, pra do ndërtoshim një infrastrukturën mbështetëse të zonës informale apo kudo që ndodheshe. Dhe më pas, çfarë nuk kapte plani, po e quajmë, çfarë nuk do duhesh e legalizuar. Kjo që u mbrojt shumë nga opozita e hershme, më pas opozita, ajo që mori dhe qeverin, tha jo, do bëjmë legalizimin një herë për t'i formalizuar, t'i futur në treg gjitha ato pasuritë të cilat ishin jashtë tregut, pasurive, dhe më pas do bëjmë urbanizimin. Edhe pse këto qeveri ka ndryshuar, pra kjo lloj qasje ndaj pronës ishte e kundërt, në fakt ajo që ndodhi është që ne vazhdojmë procesin e legalizimit, por njëkohësisht urbanizimi nuk është se është pararoj, pra nuk është se është kthyer, por ka një selektim dhe përzgjedhje. Pra aty ku na intereson, themi që ka një plan të miratuar dhe nuk legalizohen këto objekte, aty ku nuk na intereson, vazhdojmë procesin e legalizimit. Pra nuk ka një bosht dhe një qasje të qartë nga pamja e vendimarrjes, qoftë edhe legjislacioni, që njerëzit ta dinë që do legalizohen fillim, më pas do kompensohen apo shpronësohen. Ose nuk do legalizohen fare. Ende sot njerëzit janë pa qartë se çfarë do ndodhi me pronën e tyre, të cilët presin ende në proces legalizimi. Por çdo vit, sa herë që neve sjellim plane të reja, njerëzit janë të pasigurt dhe për investimin e vet, pasi nuk dinë se çfarë do ndodhi vitin tjetër, nëse do ketë një rrugë këtu të reja apo do ketë një investim. Po mirë, kjo nga kush përcaktohet? Pra, ne kemi një plan rregullues për këtë. Dha do duhet që ky plan në një farë mënyrë të vendoste këto piketa se ku do të ndërhyjet, cilat janë le të themi ato zonat apo ato sipërfaqe që mund të rrezikoheshin. A nuk është mjaftueshëm e qartë një gjë e tillë që qytetarët mos kenë pasiguri dhe pikpyetje të tilla që mund sënohen në pronën e tyre? Ne kemi një dokument planifikimi, është vërtet. Se u futëm te çështja e pronave, por nuk mund shihet, po është shkëputur nga ky. Dokumenti planifikimit atë duhet, atë ka si pararojt, përcaktoi zonat e zhvillimit dhe zhvillimin e infrastrukturave mbështetëse që secili qytetar të di ku të investojë dhe sa. Dhe të shofi në kohë se si do duhet. Ai si proces vetë dokumenti planifikimit fatkeqësisht është aplikuar keq, duke qenë se nuk është aplikuar në tërësi si një dokument gjithë përfshirës, por është zakonisht ka ndodhur që nga një dokument i madh më pas është zvogluar duke trajtuar vetëm prona të veçanta apo vetëm parcela të veçanta. Dhe shpesh herë të njëjtën rënë merret referues për zonat caktuara dhe ndërkohë nuk konsiderohet në zona të tjera. Po, shpesh është përdorur si dopjo standard. Pra kur ka kur i duhet të përdoret si dokument për të thënë që juve nuk kompensoheni apo banesa juaj do prishet, siç është rasti i 5 majit, ka një dokument, ka një plan. Në raste të tjera nuk ka një plan, pasi plani mund të ndryshohet. Për shembull, këtu marrim intensitetin e zhvillimit të Tiranës. Në fakt, në çfarë harku kohor duhet të ketë rishikime të këtij plani? Pra ka një lloj standardi në këtë këndvështrim? Planet pra duhet të rishikohen çdo 15 vjet. Çdo 15 vjet për shkak dinamikave, pra ndryshimeve që mund të Por ka një ndryshim të fundit tek dy vendimet e fundit që janë bërë në lidhje me dokumentin planifikim me normativa, të cilët pritet dhe thotë që duhet çdo 5 vjet të rishikohen, pra është futur një 5 vjeçar tashi, i cili do shifet se kur do duhet të rishikuar, pasi 5 vjeçari i parë është mbyllur i planit, është mbyllur 2021-shin, jemi në 5 vjeçarin e dytë të implementimit të planit, po marrë Tirana me që ka qenë nga të parët planit që ka miratuar. Po thuaj se të gjitha qytetet e kanë mbyllur këtë procesin? Po thuaj se të gjitha. Për pasur plane rregulluese. Pak, kam mbyllur. Ndërko, Kilda, për të nuk bërë asë ndërhyrje, tek sa diskutonim, me gjatë në gjykimin tëndë, sa i takon këti zjerimi, le teme, që ka njohur qytetet, Tirana veçanërisht. Ja ruajtur këto elementët qoftë arkitekturor, qoftë urbanistik? Tirana ka pësuar një ndryshim galopant, atë e kemi të dukshme, të evidentushme të gjithna. Sigurisht, bas regjimit, rënjës e regjimit, në gjithë të vite, ne shikojmë transformime dhe ndryshime në gjithë gjërësin e saj. Sigurisht që këto ndryshime janë pjesërisht
janë ruajtur një pjesë, por një pjesë e mirë nuk janë ruajtur. Le të themi që gjejmë një identitet të ri të Tiranës me stile të ndryshme arkitektonike në të. Ne gjejmë stilin modern, sigurisht kohët e fundit, dhe po shkojmë drejt një rrymë që po themi Tirana tenton të shkon drejt një urbanistike moderne, bashkohore. Bashkohore. Por... Unë kështu e shikoj në opinionin tim. Dhe shikoj që edhe elementët urbanistik që kanë qenë të periudhës së viteve të tjera bashkjetojnë në këtë sinkron të ndryshme, me këtë siluet kolazhi urbanistik dhe arkitekture që ndodhet në Tiranë. Sigurisht që ka plot element, duhet ta shohim në një kontekst pak pozitiv. Jam dakord, jam edhe këtë lloj gërshëtimi, le të themi këtë lloj miksimi, edhe këtë miksimi duhet ta shikoj pak në kontekst pozitiv, jo se nuk i kuptoj edhe i kam në lup gjithkohës, si çdo njeri që jeton në Tiranë, plot problematika. Por edhe si profesioniste, pa diskutim se sigurisht. Po, ju ka. Keni edhe qasje ndryshe. Plot gjëra që duhet të ishin marrë parasysh në kontekstin historik, le të themi, apo në kontekste të tjera, jam shumë dakord, ama unë mendoj që Tirana është e veçantë në stilin e saj si qytet, si identitet arkitekturor, pasi ka këtë ndërthurjen e gjithë këtyre stileve brenda në një sipërfaqe, le të themi, relativisht të saj jo të konsiderueshme. Jemi në Europë. Përgjithsisht gjejmë qytete të tjera të cilat nuk kanë pësuar kaq shumë ndryshime saç po pson qyteti jon. Shpeshherë kur jemi në tavolina me arkitektë të tjerë, pyesin dhe thonë, ju po bëni një eksperiment me qytetin tuaj që pson kaq shumë ndryshime, atyre ju duket e pabesueshme, si një ëndër. Do ta doni ta kishin dhe ata këtë mundësi, këtë këtë lloj realizim projekti. Po bëni eksperiment. Jo, duket në kuptimin po... eksperiment në kuptimin të ndryshimeve. Ama këto eksperimente dhe këto ndryshime jo gjithmonë me rezultatin kanë, që kanë dhe anën pozitive, le të themi, sepse ne gjithkusht Tirana është tërheqëse. Po edhe ne vetë si qytetar të sajt, gjejmë element të cilat ne po na çojnë drejt një stili kontemporan. Sepse kjo gjë do të ndryshojë me kalimin e kohës, do eci sipas hapit të kohës sigurisht. Një stil, pra një Tiranë e transformuar dhe një Tiranë që ka disa modele brenda dhe që po shkon drejt një Tiranë bashkohore. Pra një fryme bashkohore, mund tjetë e rezikshme edhe kjo, pra Tirana nuk është një qytet i ri. Fakti që tentohet të vishet ky, le themi, ky lloj kostumi, ky lloj manteli, nuk di, pra si një qytet i ri, si një qytet që zhvillohet së fundmi, sa mund të jetë edhe dëmshme në një këndvështrim tjetër? Ne këtë lloj zhvillimi kështu të rëmbyshëm dhe e quajmë turbo arkitekturë, nuk ka një emër. Tirana e përfaqëson turbo arkitekturën, pra një arkitekturë e cila me shpejtësinë e motorit turbo lëviz dhe skupton se ku po shkon lartësi, ngjyrësi, ngjyra, material, stil, kjo përzierja. Nëse do ta krahasoja këtu do të citoja një nga shkrimet e Ardian Vebiut së fundmi që ka dalë në serinë e revistës së tij, i cili ndër të tjera pikërisht diskuton të shkuarën dhe të ardhmen dhe një nga momentet që ndalemi në Tiranë, pra në këtë Tiranë shumë gjyrshe, është rruga Konturani, ku në atë rrugë që ka ndërtesat e vjetra, që po zhvillohen në këtë stilin e rëmbyshëm të ri, gjen një nga elementet shumë interesant është tregu i Gabit. Dhe tregu i Gabit, aty janë të tezgat që mbledhin shumë të shka, që janë praktikisht mbeturinat e Europës, por që çuditërisht në Shqipëri ka marrë shumë vlerë, është vesh gjithë Shqipëria me Gabin. Dhe kur i merr të gjitha bashkë, ato janë gjëra të pavlera. Pra, ato mund të jenë shumë bukura, apo të jenë tek e tek dhe të pozicionohen në vendet e duhura. Momentin që bëhen grumbull, ato janë zhvërsohen automatikisht, pasi nuk kanë, asgjë ka shumë çka dhe asgjë njëkohësisht. Nuk do doja ta krahasoja Tiranën me një treg Gabi, pasi e përcaktova që është një turbo arkitektur, por është në Tirana është në zgrip të gjetjes së një boshti identitar të vetin, nuk është as perëndimor as lindor, është diçka e ndërmjetme. Nuk është as autentike edhe pse tentohet të ndërtohet një gjë origjinale, por pak çka, ka shumë pak aty. Më shumë ka imitime dhe sjellje të stilit etnografisë dhe ndërtuarit ose të trajtuarit, ndonjëherë deri në bastardim të motiveve popullore apo tradicionale për fasada apo për dysheme. Pra ka një konglomerat ngjarjesh të cilat vërtet janë një eksperiment, jam shumë dakord. Një eksperiment rezultatet të cilit do të shohim kur të mbarojë. Pasi një moment do mbaroj e gjitha kjo, nuk do vazhdoj pa fundësisht qyteti të zhvillohet. Ka pas
momente. Tirana ka pas një pauzë, nisi një vrull në 2000, pati një pauzë 2008-ën pas krizës botërore dhe frenoi për shumë gjatë, të paktën deri në 2016, pati një ngadalësim. Dhe ishte momenti më i mirë që qyteti ndërtoi një plan që të zhvillohesh në mënyrë të qëndrueshme. Dhe ky është qëllimi dhe i planit. Pra vetë dokumenti thotë që ne duhet të zhvillohemi në mënyrë të qëndrueshme, që thotë çka, që dhe mas 50 vjetësh të kemi të gjitha ato raporte dhe këto hapësira dhe mos kemi probleme. Ky lloj modeli i zhvillimit turbo me këtë shpejtësi nuk ndalon të siguroj cilësinë. Është justifikuar ky zhvillim pokle, kishte diçka për? Jo, doja të thoja këtë që ne vetë si pozicion gjeografik kemi një larmishmëri nga ana gjeografike. Kemi Marle, Fushë, Kodra, Liqene, Det. Nga ana e stinëve ne kemi 4 stinët. Nga ana fetare ne kemi një harmoni në këtë aspekt. Pra, ky paralelizëm që un po sjell, e sjell ndoshta jemi ne që jemi një vend i tillë me një gjeografi kaq të vogël, që përmbledhim kaq shumë gjëra që riqëndrojmë bashkë. Pse mos qëndrojnë dhe gjithë të stilet bashkë me njëra tjetrën? Jam dakord me ty, po, që janë... Po, sikur të bëjmë një objekt janë, që ka dhe kishën dhe xhamin atër, një të objekt, ne nuk i bëjmë. Dua të them këtë, jam dakord me ty që ka, në mënyrën se si janë pozicionuar, ndoshta ka shumë problematika që duhen zgjidhur, jam dakord. Por, pse mos ta unifikojmë, pse mos të vazhdoj kjo gjëja, kjo ndërthurje, në një mënyrë më standarde, dhe çdo gjë e gjendet zgjidhja, ndoshta ka kosto të larta, dakord? Ndoshta mund të gjejmë kosto të cilat zgjidhen në një mënyrë pak më unifikuese në siluetën urbane. Vetë pallatet, të cilat kanë për shembull cilësia, jam dakord me ty. Mbas pjesës së komunizmit ishte vetë cilësia, sepse ishte buxheti i tillë. Cilësia e jetës, edhe jo e ndërtesës. Cilësia për cilësinë e jetës në qytet. Cilësia e jetës në qytet. Që s'ka. Po tani ky qytet po mendoj është i joni. Dhe duhet të mundohemi të gjejmë mekanizmat e duhur për t'ia sjellur atë cilësinë jetesës. Po, shiko, ose nuk është çështja, ne mund diskutojmë, po kjo nuk është vendimarrje vetëm e jona. Pra, ne japim një opinion, mendime, ne diskutojmë këtu dhe ne diskutojmë pikërisht mbi vendimarrjet e të tjerëve, atyre që kanë në dorë në fakt edhe që mund të sjellin ndryshimin. A dhe unë kam provuar në qytete të ndryshme të Europës, më sa kam mundur të lëviz, ato kanë gjej sigurisht element të rregullsisë apo disiplinës, gjë që mund ta realizojmë edhe ne këtu. Pra ka gjëra që mund t'i përmirësojmë. Çfarë duhet përmirësuar? Nga duhet që ne kemi një qytet të veçantë për të krijuar një harmoni, le të themi. Çfarë duhet përmirësuar? Po. Sigurisht infrastruktura, duhet fasadat, siç e përmendëm, ka momente që janë menduar vetëm në mënyrë individuale. Ato funksionojnë vetëm në parcelën e tyre, janë parë në një prizëm shumë vetjak. Nuk janë parë në një menaxhim në tërësi. Kjo po, patjetër, është evidente. Jam dakord, por mua unë e përqafoj të pjesën e pjesës kontemporane dhe më pëlqen që Tirana ka një larmishmëri gjërash, të cilat diku më mirë, diku më keq, diku për të parë dhe për të vlerësuar, diku për të përmirësuar, jam shumë dakord. Ka plot gjëra për të punuar mbi të. Por ky është qyteti jon dhe unë e pranoj me të mira dhe të këqijat që ka, por në aspektin arkitekturor ja vlerësoj dhe mendoj që mund të adaptohen. Mund të adaptohen gjëra të ndryshme që ta mbajmë po këtë ndërthurje, pra që kemi stilesh arkitektonike, ta kthejmë në një identitet. Pra ndryshe nga vendet e tjera të Europës, ku ti nuk e gjën, nuk e gjën. Le të jetë një gjallëri e jona që na karakterizon, që të vazhdoj me një ritëm më të përmirësuar, sigurisht. Për çfarë vjen më shumë keq, le të themi, në këtë ndryshim që ka pësuar Tirana dhe që i mungon kryeqytetit sot nga ajo që ka pasur, për të lidhur pra me elementët e trashëgimisë son, ata elementët që na identifikojnë pa e përzier me këtë, le të themi, frymën kontemporane dhe këtë zhvillimin e vrullshëm turbo që ka njohur në vitet e fundit. Tirana ka humbur shansin e madh të ndërtojë një qytet të planifikuar. Tiranës i mungon urbanistika. Tiranës i mungon urbanistika, munguar të paktën që në fillim në ditë, vazhdoni mungon. Një qytet nuk ndërtohet nga arkitektura. Arkitektura është thjesht një skulpturë që i fut njeriu dhe bëhet objekt. Pra është një skulpturë e bukur. Dhe sigurisht që po ti mbledhësh, mund ndërtosh, mund pretendosh që ndërton qytet, por në fakt nuk po ndërton qytet. Qytetet kur ndërtohen, ndërtohen në bazë të territorit, ku ndodhen, në raport me klimën, në raport me lumenjin, në raport me ujërat, në raport me liçenet, në raport me njerëzit. Pra çfarë formash territoriale ka, çfarë burimesh ka, cilat janë potencialet. Dhe kur një qytet është ndërtuar, tashmë ai që është ndërtuar, të paktën unë nisem nga premisa e pedagogut,
që nisem për të zgjidhur një problem. Sigurisht që gjërat e bukura janë bukura dhe kjo është gjykim tërësisht personal, një gjë që e pëlqen njëri se pëlqen tjetri, e bukura është shumë relative. Por aspekti i profesionistit dhe i urbanistit dhe i planifikuesit, prandaj shkon për tek saj, ta bëj qytetin të jetueshëm dhe subjektiv. Pasi një qytet që nuk është që mund të jetë shumë i bukur, por është bosh, Tirana aktualisht është shumë i bukur dhe mund të ketë gjithë larmin, por i cili është i pajetueshëm, i cili ka është qyteti më i ndotur në Europë. Pra, nëse ka një gjë që Tirana është e para në Europë, është për ndotjen. Është qyteti më i ndotur në Europë. Dhe kjo vjen si pasojë një mungese planifikimi për ta parë qytetin si një organizëm të tërë. Qyteti nuk shifet vetëm në parcela individuale që mund të jenë gjithashtu shumë të bukura, por në funksionalitet. Si funksionon, si lëviz ky qytet? Cili është plani i mobilimit të qytetit në tërësi? Ku lëvizin njerëzit? Pasi qyteti është hapësira e përbashkët, nuk është banesa. Banesa ndryshe kemi bërë fjetore. Pra, çfarë ndodh me gjithë aspektin urban të qytetit? Si lëviz ky qytet? Sa qendra ka ky? Ne jemi akoma me Tiranën e 1600-s. Tirana 1600-s. Në aspektin e mënyrës se si funksionon, por jo qendër, ishte një fshat dhe në Shqipërinë tonë të dashur, qytetet janë projektuar me një qendër dhe Tirana që pati shansin, që e ka humbur deri tani, të bëhet një qytet metropolitan me disa qendra, vazhdon dhe përforcon simptomën e qendrës. Çdo gjë shkon në qendër. Kulla bëhen në qendër, investimet bëhen në qendër. Jo vetë, gjithë luksat shkojnë në qendër. Ka një lloj hapi dhe drejt. Ka vetëm një qendër. Tirana është bërë policentrike. Ma thuaj qendrën e dytë të Tiranës. Tirana është bërë policentrike. Ma thuaj qendrën e dytë. Besoj se nëpër zona të ndryshme, komplekse të ndërtuara, kanë krijuar qendrat e tyre, le të themi, po le të themi për shembull, nuk është më qendra. Njerëzit nuk tentojnë më të shkojnë vetëm në qendër. Të gjithë që janë për shembull në një kompleks te Tegu, po themi që kanë atë territorin e vet. Nuk është qendër urbane. Ata rrin. Flas për qendra urbane, nuk po flas për fshatra apo zona. Ajo është periferi. Është periferi, një periferi e zhvilluar. Para mund të marrin drejtar shërbime aty? Pra pjesa më e madhe e shërbimeve janë përqendruar në qendër. Zyrat e konsulencës edhe çdo shërbim tjetër i nevojshëm. Shumë e thjeshtë. Prandaj aty doja të dilja. Pra është kjo një lloj arsye apo arsye që çon në situatën kur Tirana mbi ngarkohet për shkak të ato ajo investim shumë i madh që është bërë në kodrat e mulletit, që janë disa qindra banesa që ka potencialin të kthehet në një qendër, por nuk është. Po të vini re, tani në orën 4, të hapim tani Google Mapin, do shohim një shiri të kuqe aty. Çfarë tregon shiriti kuq? Tregon që gjithë të njerëz që banojnë aty, vetëm banojnë aty, shërbimet i marrin në Tiranë. Marrim segmentin e hyrjes Tiranës. Gjithë njerëzit punojnë autostradë, hyjnë të gjithë në një pikë në Tiranë. Në një pikë, po. Pra ngjeshja e trafikut tregon pikërisht të që shërbimet në një herë i ke jashtë, banimin e ke brenda. Ose banimin e ke jashtë, shërbimet i ke brenda. Pra nuk ke një qendër siç funksionon Roma për shembull, apo Parisi, apo gjithë qytetet e tjera të Evropës, të cilat një qytetar i Romës nuk ka nevojë të shkojë në piazën e Koloseumit për të marrë shërbime, apo të kalojë dhe të vi për qark siç shkojmë ne vetë rreth për qark sheshit Skënderbej. Pse? Sepse Roma është decentralizuar si qytet dhe ka në brëndësi të vetë 20, 30, 50 qytetet të tjera. Tirana vazhdon të jetoj me një qendër të vetme. Dhe sigurisht që qasja duhet ndryshuar, pasi neve jetojmë dhe popunojmë për një Tiranë të 1989-ës, një plan, një vizion i Adil Çerçanit, që vazhdon popunohet ende sot. Pra ne nuk kemi hapur asnjë portë për Tiranën. Neve mbyllëm portën, ne kemi mbyllur portën e Tiranës. Si mund zgjidhet tani? Ndoshta mund të konsiderohet një pyetje që nuk merr përgjigje dhe nuk pretendoj përgjigje shtëruese për të dhënë një formulë se si zgjidhet trafiku në Tiranë, por për të kuptuar nëse ka angazhim për zgjidhjen e kësaj situate. Këtu kërkohet, problemet janë të shumta dhe janë mbivendosur fatkeqësisht, dhe kërkohet ndihma e të gjithëve. Ne si universitet kemi marrë një iniciativë që me studentët po punojmë pikërisht problemin e trafikut. Po e trajtojmë si problem në disa nivellet, mësim dhënë, në nivelin e parë, në nivelin që është niveli master, në nivelin e doktorantëve dhe në nivelin e diplomave. Pra ka shumë student që këtë vit po trajtojmë pikërisht. Pra jo vetëm te problematika, por si shkohet tek zgjidhja, se kjo është më e rëndësishme se cila pikërisht duke pasur me problematikën përballemi çdo. Kemi fituar edhe një projekt të akshit i cili na jep pikërisht një scientific, pra një kërkim shkencor për një spekulim që kemi ndërtuar neve se si mendojmë ne që mund të jetë zgjidhja
e trafikut në rajonin e Tiranës. Kur mund ta keni gati, do të kemi raste edhe për ta diskutuar edhe në studio, sepse është shumë interesante çësia drejt zgjidhjes së. Është në disa faza, faza e parë mbaron në fund të janarit, faza e dytë që mbaron dhe projekti është në maj, pastaj diplomat dalin në korrik, pra gjithë ky vit akademik është dedikuar një pune intensive nga shumë staf pedagogjik. Pikërisht për të atakuar këtë lloj problemi që është i gjithëve dhe më pas të shohim rezultatet, të cilat neve i publikojmë në botime shkencore dhe i vëmë në përdorim për këdo, pastaj vendimarrje. Qoftë edhe për institucionet, nëse gjithmonë janë të interesuara për zgjidhjet e tilla nga profesionistët, kuptohet. Tani kam një pyetje për të dyja, lidhur me sepse folën për situatën, problemet që janë shkaktuar gjatë këtyre tre dekadave, si e shihni perspektivën, le të themi, nisur nga situata aktuale. Kilda? Unë perspektivën e shikoj që tani gjërat kanë ndryshuar qoftë edhe në këtë zgjerimin e informal të pa kaotik. Mendoj që njerëzit tani më nuk do munden vetë nga penalizimet të cilat që kur aplikohen për leje, tashmë është kriju ajo bindja që nuk mund të ndërtosh në atë formë si dikur. Pra le të themi që po fillon të marr të njerëzit të ndërgjegjësohen për sa i përket ndërtimeve pa leje. Perspektiva për sa i përket pjesës së arkitekturës, unë e shikoj që këtu do vendosen më shumë standarde të reja, po shkojmë drejt një arkitekture, besoj, ose urbanistike green, ose në zgjidhje të cilat të kenë bëjnë më tepër nga aspekti ekologjik, në aspektin e parë të qëndrueshmërisë. Mendoj se këtu do thellohen akoma më shumë, duke qenë se vetë pjesa globale, po e shikojmë ndryshimet klimaterike që po ndodhin. Është kërkesë e kohës. Është kërkesë e kohës. Po, retrofiti ose riadaptimi i objekteve ekzistuese drejt një skenari ku eficienca e energjisë është pararoj, është në gjithë Europën dhe Shqipëria është pjesë. Ka miratuar një ligj në paketën e ligjeve që ka për të aderuar në Europë dhe është kusht tashmë për të adaptuar dhe përmirësuar banesën, pra strukturën e brendshme, arkitekturën, ndërsa për sa i përket më pas mënyrës se si do zhvillojmë dhe do jetojmë në këto qytete tona. Këtu vendimarrja në aspektin e mënyrës se si qasë territorit, aktorëve të përfshirë, demokratizimit proceseve, transparencës le për dëshiruar. Këtu mendoj që është pika më e dobët e sistemit ton, përfshirja aktorëve, shumë aktorëve për të gjetur zgjidhje, pra nuk mund bëhet më zgjidhjet brenda tryezave të vogla të ministrive. Jemi në situata shumë komplekse, pra e nisëm nga legalizimet, pra probleme që janë trashëguar dhe edhe probleme që mbi vendosëm, pra kohet një model i ri qeverisës territorit, pra për ta parë situatën, për ta zgjidhur, jo thjesht për të thënë që ja ne kemi bërë tonën, por nuk jo, nuk është kështu, ka zgjidhje, por kërkon që ti të bashkosh shumë aktor, të ndërtosh tryeza shumë të mëdha, të marrësh mendime nga më të ndryshmet, nuk mjafton thjesht marrësh një arkitekt. Për të adresuar çdo problem po. Nuk mjafton, se sjell një arkitekt të huaj, ai nuk sjell zgjidhje. Ai bën arkitekturën e vet, e promovon aty, marron punë, ikon, ndërton diku tjetër në Kinë, Dubai. Por problemet ne jemi këtu. Dhe problemet janë, qytetarët përballen çdo ditë me probleme dhe mund t'i rendisim dhe janë të shumta. Por çështja është që qyteti vazhdon të agravon, pra nuk zgjidhet vet ajo. Nuk mund të presin të zgjidhen gjërat vet. Sigurisht estetika mund të japi imazhin e parë dhe mund të shçojë drejt një përmirësimi të vet kërkesës së qytetarëve, por vendimarrja është ajo e cila mënyrën se si organizon punët e qytetit, se si shpërndan taksat, se ku çon investimet, hapësira të munguara, këto do duhen adresuar dhe për këtë do duhet ndryshuar krejtësisht mënyra se si i qasemi dhe qeverisim qytetin, mendoj. A do të qartë po. Gjithashtu edhe themi të mbyllë. Po, edhe kjo ka ndryshuar edhe koncepti më përpara këto ndërtesat që ishin bërë me të legalizuara për legalizim, janë bërë në mënyrë vetjake, nuk janë bërë me arkitekt, janë bërë në mënyrë, domethënë, amatoreske. Kështu se tani është ndërtuar gjithë Shqipëria. Ndërsa tani fakulteti arkitekturës, njerëzit i kanë bërë ndërtesa. Ndërsa tani është krijuar tjetër koncept. Tashmë gjithkush që ndërton një objekt merr një arkitekt, sigurisht arkitekti ka përpara planin urbanistik dhe respekton të gjitha konditat që janë i referohet gjithmonë planit urbanistik. Kështu që unë këtë perspektivë shoh, thash duhet të jem pozitive sot deri në fund. Mendoj që do të ketë një, domethënë, një përputhshmëri të këtyre dyjave bashk, arkitektit dhe urbanistit. Edhe nxirrja lloj edhe këtij ndërgjegjësimi që njerëzit po kanë. Pra fillon nga ne dhe tek aktorët që lidhen, që janë
specialist të fushës. Mendoj që zgjidhja vjen nga lart, nuk vjen nga njerëzit. Sigurisht, njerëzit nga lart poshtë. Njerëzit kanë për detyrë të paguajnë. Jo, nga poshtë, nga poshtë lart mund të jetë imponimi për zgjidhje. Demokracia paguan, ai paguan taksat për zgjidhje, nuk ta gjithë por çimankere bëhet. Dëshira duhet të jetë nga lart poshtë dhe nga poshtë lart. Jo, qytetari bën presion për zgjidhje, por nuk i ofron zgjidhje, sepse është i pafuqishëm për ta bërë, edhe për më tepër që kërkohen paguan dikë, paguhen për administrata paguhet për këtë punë. Për gjetur gjë. Dhe kjo zgjidhje mund të arrihet vetëm në bashkëpunim dhe bashkërëndim me gjithë aktorët, edhe me profesionistët, pa diskutim dhe me qytetarë, por rëndësishme është të dëgjohet, sidomos për vendimarrje të përbashkëta, të dëgjohet zëri i gjithë secilit prej nesh, pra tek ata që na përfaqësojnë. Mirë, zonja Musaj, unë ju falenderoj se kënaqësi që ishit me ne. Zonja Marka, po ashtu, faleminderit. Faleminderit edhe ju. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë, do të flasim në mënyrë të detajuar, le të themi, dhe pak më specifike sa i takon pronave dhe fondin që është planifikuar për kompensimin për gjatë vitit 2025. Pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.